Shkojmë tek vendi i ngjarjes ku kanë rënë dëshmorët. Kemi domethënë antenën, lëvizjet kanë qenë në këtë drejtim. Bedri, çfarë lëvizje kanë? Si kanë qenë lëvizjet prej këtujt? Bedri, kemi zbrit kushtarët në distancë kolon për ne. Po. Në këtë pjesë domethënë kjo lëvizje këtu, nga kjo. Gjithmonë po flasim domethënë në këtë pjesë prapa fshatit Moriç dhe Pugaj dhe antena e që gjindet në brekun prapa fshatit Pogaj, po? Po, disa forsa dhe s'kan zbrit, nga jo pjesë, disa forsa këtë. Nga kjo të rritit, po? E tu, afer antenës. Ka vjetu, sun me të armiku të pozicionet tona. Prej, nga, në presi, në atë kolë, në përmedatëm 31 majtë kolë, po ju po lëvistit, me këtë drejtim. Referi, cilave pjesë që ka pas granatine? Granatine dini nga pjesa e poshme, nga dërnica, nga pjesa e pashtrikot në thonë, edhe nga lartësime, nga pjesë në shkretë, nga gjitha drejtimet. Nuk kushi me orientu, përshka që armiku ka sënmu me të gjitha arsenale. Tuve me topa, mina herca, deri me kaqusha, raketa që jam tuk, të tipit kaqusha. Gjeni me tani në këtë moment, jesim ton njësi për cilat po flet me dri Hoxhaj, ka lëvizur prej pjesht maleve, lartë atje, prapa fshati Moriç, dhe ka lëvizur në këtë vetëri, prapa Pogaj, do më të fshati Pogaj, përshka këse pozicionit tjit ka qenë që po shien nga forsat armike, ton njësi.